çuştu masliyeti edeceğim agimin. Jam të dashtë me nisë një punë me kretë gratë e krushës. Qështë dërë me këshirën si mi djallin tëmë, kur të këthejet? Nëse këthejet. Jetu po ndra shumë. Nështë ta o mire dhe tim janë ismi mësu dosene. Apo menoni që mërët me recë punë e mirë që shtua? Na i varkën amaru të njëtën. Që të punë di me kry mas mire. Se më i skaldzove, që është qa që i hjeshëm? Shumë i bre. Kur do të pushoj ma kjo ka? Krejt petin që pikra kirit. Që po puna në shehër. Dalsh, fare, dalsh! 100 herë të kom thonë, që ka do që të bëjsh ti, e rokë krejt familjen.